e kam banë në një qytet, asë edhe një nase tri vjetë që jem kanë, si jem kanë me bujtë në të. Sa? Së më pëlqen, në pëlqen qëto me nëjtë, që të rri, bujtë, punoj, krejtë. Du me dhënë, ti jeton në fshatë dhe nuk e ndronë fshatin asë me qytet? Ja, heqë. Unë jam su me këtë venë, edu këtë venë dhe këtë se unë jam rritë edhe në kolicë, jam e kolicit. Okay. Burën e kam të bari leves, dhe më pëlqen këtë venë. Dhe me thonë te e pas ke pru burën në vilindjen të ndë. Burë është i bari leves, unë e kolici dhe kam pru burën këtë. E ke pru burën edhe po jetoni bashkë në kolici, mas në stë një vjetë në Londër. Pa. Okay. Po du me ditë pa ka shumë dështarë rrëth ndryshimit të ambientet, a ka ndiku në shëndetin e juj për të mirë është fjalla, natyra? Për të mirë ka ndiku shumë, se unë në fakt me shëndet nuk kam pas që me thonë e problem diçka, burri gjithmonë të i ke ati në Londër se nga kanë, pëmdojmë kështë që orë këto, ka harru se i ka dhimë të krytë në herë. Kështë shumë, jena qomit, punojmë gjithë ditën edhe kur qomit tjetërën ditë, jemi shumë të pushu, shumë dhe në ata ma mërmenja që ka... Jemi të relaksumë. Po, të relaksumë, se njim lodhin e ditës parë. Po, i majna dhe pak, se për me lujtë fëmija, me mu knaqë, kanë që fëmijtë, majna dhe edhe, vogël, lepra, pula, është edhe lepre të poshtë. Pak të kjo pjesa e deleve të zlatë vetë se i keni? Janë që dhe natanë atje. Po? Janë tre dhe i, që pula që poshtë këtë. Edhe pula ta? Po, vishë një akenë, ose... Okej. Që ta kemi halitë shumë se lujë fëmija dhe ta është i kjo zdinë me dola nej. Edhe nuk dënë me dola nej? Ja, nuk dënë me dola. E ju këtu a i mbjellë ne? Po, ato të nëjë, kjo është edhe i vogël, këta e shqej i dha qumësht me biberon. Qumësht me biberon? Pa. Po, ato, zakonisht në qëfar kohë i mjellë? Në gjesë dhe në darkë. Në gjesë dhe në darkë. Ta shë, a kanë kohën për me u mjellë? Ja, është edhe një 2-3 orë. Edhe 2-3 orë nuk në mjellë? Ja, dikun në ato kërë të ba akshamit. A keni lidhje të mire dhe të fort me kashë të zakonisht njerëzit që... Unë i duhe shumë. Unë i duhe shumë, dalje i marri, luj me to, i flas me to, rri me to. Zakonisht edhe ju lojnë emna, ju ke lunë të emra? Që ti ja kam lënë emnin Picirruk. Picirruk, kjo është Picirruk, ja? Picirruk. Ata tjerë? Një kemi pas Kere, një ajo është Larece, ndryshume emna. Të ndryshume, pa. Po lidhjen ma të mire pas kem doket me Picirrukën. Me Picirrukën, se këllun me fëmija dhe fëmija të e thirë Picirruk, Picirruk edhe i me të Picirruk. Picirruk, ha? Apo i thirë dhe ato tjera në shta në afrohen? Në alës, shkaj, hajdi të një. Ose edhe në apohim po vazhdoj ma ndejës. Hajdi të një lashin. Ajo në teritoriale luftojnë për teritorin e vetë, ha? Ja. Kjo kene roshë, a? Pa. E ndërka ato dy tjera? Aje ka prolle, kjo është kuqaj, se është mashë. Okej, ka prolleja dhe kuqoje. Pa. A keni mëndu me zgjeru fermën kështu me kafsh, këtë pjesën e juj këtët me kafsh? Po, kemi mëndu e po njëherë du të me investu me ba një venë matë. Po shta që me thurë se nuk është ikun hupin.